Më kujtohet momenti kur ka dek dhe thot më laj kupi, jam konën të hinë në meke. Edhe atë lajmi që shme thonë ka ndru jetë më laj kupi, u piklum ketë na. Dhe thot që ka ishme në autobus, e minë. Sa është një piklim i madhë kur në mesin e muslimanve del një alim edhe del dhe thot një djetar. Masajna dhe thot shkova në qabe, edhe dhe thot, masi e kryta dhe thot atë tavafin, në katin e tret në qabe si sot kujtohet, jam ullë, kur që para meje do musliman Shqipnijës. Edhe për vetën të kajtë jeni Shqipnijës. Adin e Shqipnijës, adin me mi pa në haqë, janë pak si pak ma qëdi, se vonja ka njës disa gjana për shumë atë me shku. Edhe aj po ka zonë, tha, unë e tha, sebep për me ardhe në haqë, janë konë ligjeratët apo dersit e mëllaj kupit. E Shqipnja Lija, këtëm. Edhe unë asë një asë dyja, pëtën, adin ka dhe njerë njeri, ko gjami tja Lija, mi gabon, e për mërvesh. I thash, adin shka ka tre, ha, thash, sot ka dek mëllaj kupit. Kër i thash, sot ka dek mëllaj kupit, si ku me apas prej kom, të pëtën. Ja nisi me kajt, të pëtën, midis haremit, thash, aj, qëfar gabim e bonë, që zdita të gjyshysh mi galdzu, pak, si ma për okolla, jo mi pru bash direkt. E ashtu që, dhe thot, na tukon meke, dhe thot, ato të katunit, slupçonit, patën qenë të pomë, për mëllaj kupin, midis mekes. Ja ashtë aki pomë i këtu, dhe thot, në slupçan, me qenë katunat e të të pomë, a përton për tije, kja ashtë një shiret, një dhonti, një morat i madhë shumë, a përton për të cilin, dhe thot, nuk mujnë, pak djelëzit, dhe thot, mujnë me arritë këtë dereqe. Dërsa, unë e për veti shpesh herë e këmë përmende dhe këmë potencu se pak njerëz janë të cilët e kanë punu e veprën e mëllaj kupët i cili që atërë kur e ka pas mas mitë edhe kur akon mas rahati, kur ka pas pare mas shumëti, i ka lonë kretë ato. Se akon Gjermani i mëllaj kupi, për shka për më ardhen, mi bada vetë poplit vetë dhe më gjetën të poplit vetë. Se i ka pas i qëfar rëmuja dhe qëfar probleme, kanë më bon. Që Allah Allahu dhe Gjilale ka pranu shëhet edhe ka pranu në mesin e burave të mirë. Veprimtaria e tina është e madhe shumë. Dhe thot, do të më ullë shumë me folje dhe me kalzu, dhe thot, se sa aktivitete dhe sa doslaki, dhe thot, ka bon, po një sen t'i sunë për të thamë, më paskona i sot gjallë, kishë me pas fanë sa ma shumë piket njerëzve në Facebook. Isha Allah, ja ka bon asip gjenet.